Fitër Bajrami, një nga festat më të rëndësishme për besimtarët musliman, trokiti sërish në porta tona. Sofrat e çdo familje muslimane sot mbushen plot mirësi. Të gjithë presin me padurim të mblidhen rreth tryezës së drekës së Fitër Bajramit, një traditë kjo që bashkon zemrat e shqiptarëve. Dorina Hoxha është një besimtare devotshme, e cila së bashku me nënën e saj prej vitesh agjërojnë muajin e Ramazanit. Profesioni e ka ndihmuar që t'i thelloj njohurit në fen islame. Ajo na pret në shtëpinë e saj, ku së bashku me maman Lilianën kanë përgatitur një drekë të këndshme me rastin e festës së Fitër Bajramit. Unë jam publiciste, shkruaj artikuj në media, në media online, në gazeta. Si profesion, si punë, jam pjesë administratës shtetërore. Prej mbi 10 vitesh kam agjëruar dhe kam përqafuar fen islame, por që kam filluar të jem pak më shumë e devotshme apo të kryej më rregullisht ritet afro 3 vitesh. Sot është një ditë e shënuar, është festa e Fitër Bajramit. Është një festë e cila për çdo musliman është ditë gëzimi, ditë pashje. Do kemi menduar të krijojmë një atmosferë të ngrohtë për këtë ditë të shënuar për ne muslimanët. Edhe pse një vajzë tepër inteligjente që kalon me orë të tëra duke lexuar, në këtë ditë të shënuar, ajo mundohet të ndihmojë të ëmën në shtrimin e sofrës së Fitër Bajramit, pasi e konsideron këtë momentin më të bukur të kësaj feste. E Durka, e shoh që ti po ndihmon edhe mamin për të përgatitur tavolinën. Kush është momenti më i rëndësishëm për ty në festën e Fitër Bajramit? Ajo që është më e rëndësishme është kjo drekë, kjo moment më saktë i afrimitetit, i mbledhjes së familjes, i pjesëtarëve të familjes me njëri tjetrin. Pa çka që unë kam vetëm mami, si do qoftë është një kënaqësi edhe më shumë, shpeshherë në kryem edhe lidhjo online, në Skype me motrën, dhe kështu që do na shijon të drek, po e ndjej më afër dhe do na shijon të dreka dhe më shumë. Familja e ka mësuar të respektoj ritet fetare. Ajo e ndjen jo vetëm si obligim ndaj Zotit, por edhe si një plotësim shpirtëror agjërimin e muajit Ramazanit, ndërsa çdo të premte shkon në xhami ku fal namazin dhe lutet për familjen e saj. Dita e Fitër Bajramit e gjen atë çdo vit në bulevard, për krah mira besimtarve për të falur namazin. Çdo vit unë marr pjesë në bulevardin qendror kur bëhet takimi i madh për faljen e namazit dhe është një ndër kënaqësitë më të mëdha që kjo festë na dhuron, kryerjen e riteve, pasi unë kam filluar të falem 5 vaktet namazet. Dhe jam navat e para dhe kam disa vite që edhe këtë faljen e namazit kryesor ditën e Fitër Bajramit nuk e lë. Fitër Bajrami në familjen e Dorinës pritet me mjaft gëzim. Edhe pse babai i saj mungon prej vitesh, mamaja Liliana plotëson me shumë dashuri këtë bëshllëk. Ajo kujdeset për çdo detaj në mënyrë që festa e Fitër Bajramit të jetë sa më e bukur. Gatimet e saj të shishme janë një kënaqësi më vete. Mami Lili, unë shoh që ti ke shtruar shumë gjëra të mira sot. Çfarë ke gatuar për festën e Fitër Bajramit? Kemi gatuar mish qingji, pulë të pjekur me patate, një embëlsirë, kemi bërë një tiramisu se që ishte dëshira e vajzës edhe këto gjërat zakonshme. Je munduar që çdo gjë ta shikosh të kuruar sa më mirë? Po, pa tjetër, duhet ta nxirja sa më mirë. Me që është ditë e veçantë, është një festë që ne kemi një muaj që e presim këtë ditë. Uroj mbarësi për gjithë shqiptarët dhe kudo që janë, gjithë mira e kësaj bote. Feja islame e ka ndihmuar Dorinën të kaloj sadopak dhimbjen për mungesën e babait, dhimbje që e mundon prej 5 vitesh. Mungesa e babait, si ka ndikuar në jetën tënde? Humbja e një njeriu nuk është e lehtë. Aq më tepër kur relatat dhe lidhja është shumë e fortë, lidhja shpirtërore, por që besimi në islam më ka ndihmuar jashtëzakonisht shumë. Mbasi ishte edhe spunto kryesore ku duhet të fokusohesha dhe të harroja shpeshherë atë që unë ndjeja si mungesë dhe hera herës dhe dhimbje.
Feja islame më ka ndihmuar jashtëzakonisht, më ka dhënë një paqe dhe një forcë për të vazhduar çdo ditë e më shumë me vullnet dhe me dëshirë për të bërë mirë, për të vepruar sipas së mirës. Ndërsa motra Nidela jeton në Gjermani së bashku me familjen, një shtys shumë e madhe për dorinën drejt fes islame ka qenë edhe kunati i saj, i cili e ka udhëzuar në mirësitë e kësaj feje. Ndela është larg dhe është viti i dytë, është Bajrami i dytë. Fitër Bajrami, që ajo ndodhet larg, edhe fatmirësisht këtë Bajram kemi edhe Jasmin, vajza e Nidelës, që unë e dua shumë dhe është gëzim, është dëshirë, është gjithçka për ne, për mua dhe mamin. Dhe sigurisht ajo ishte shtysa kryesore, gjithmonë kur ke dikë që të udhëzon, të jep dije, ndonjëherë në vuajn për mungesë informacioni dhe punati im ishte ai i cili shpeshherë më ka shtyr drejt kësaj rruge, më ka ndihmuar, më ka dhuruar libra për islamin, më ka ndihmuar se si ti kryej ritet ashtu sipas udhëzimeve të Kuranit. Edhe ai ka qenë një shtys shumë kryesore që unë e falenderoj çdo moment. Por kjo fest nuk kalohet vetëm. Momenti më i veçantë në familjen Hoxha është pritja e të ftuarve. Të afërmit e saj janë gjithnjë të gatshëm të qëndrojnë pranë, jo vetëm në momentet e vështira, por edhe në ditë festash. Edhe pse motra e saj Nidela nuk është pranë tyre në këtë fest kaq të rëndësishme, lidhjet me Skype janë bërë tashmë pjesë e pandar e jetës së tyre. Edhe ne të duam shumë motra, të urojmë shëndet. Jasminës, jurojm shumë vite jetë dhe të bëhet një zonjush e bukur. Do vi shumë shpejt në onati. Se keni desha më ka marrë malë, pak mundësit. Edhe ne deshëm të alështë. Edhe ne. Nene Lili, nene Lili, o të keqen nëna. Tu e të shizë dhe se keni desha më mundonit në. Keqen. Do, Jasmin, qizë, qizë. Qizë. Zim, paqë të keqen mami. Kujtimet familjare janë një tjetër moment që mbush plot jetë këtë ditë feste. Çdo Bajram, Dorina sheh albumin e fotove, ku ndjen edhe praninë e babait të saj. Urimi i sinqert për çdo besimtar musliman i buron nga zemra. Kjo ditë shënon edhe finalizimin e muajit të sakrificës, muajit agjërimit, muajin e faljes, e durimit, muajin e paqes, muajin ku të gjithë mblidhen dhe mundohen të krijojnë atë familjen e tyre të ngrohtë dhe të jenë shembulli për shoqërinë me vlerat dhe me normat morale. Ju uroj të gjithë shqiptarëve një jetë të bekat, të paqë dhe sa më shumë harmoni me njëri tjetrin. Pasi shijojmë drekën e mrekullueshme nga dora e mami Lilit, largohemi me mbresat më të mira nga një pritje mjaft e ngrohtë në një familje të vogël, por që rrezaton vetëm mirësi dhe dashuri.